është publikuar lista 110 emrave kandiduës televizjes vetëvendosje për zgjedhjet e 14 shkurtit. Pjesë e listave janë emra të njohur nga fusha të ndryshme, deputet aktual, por duket se ka edhe disa emra të rinj. Njëri ndër ta figuron edhe Adriana Matoshi. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reate fundet nga show Bizje Vendor. Adriana Matoshi është njohur për shumë role filmike e teatrale, si dhe çmime të shumë të ndërkombëtare. Në sajt e karrierës së saj, së suksesshme në aktrim, ka vendosur të sfidoj veten edhe në një sferë tjetër atë të politikës.